Litosfera është ndarë në 6 pllaka të mëdha, me sipërfaqe prej shumë miliona kilometrash katror, si që janë pllaka e paqësorit, antarktike, amerikane, afrikane, euroaziatike dhe indo-australiane, si dhe disa pllaka më të vogla, si pllaka e kokos, karaibeve, adriatike e të tjerë. Këto pllaka lëvizin mbi stenosferë. Pllakat ndahen mes tyre nga një sistem qarjesh, pozicionit të cilave përputhet në përgjithsi me brezat e përhapjes së vulkaneve dhe tërmeteve. Këto pllaka janë në lëvizje të vazhdueshme. Ata lëvizin me një shpejtësi disa centimetra në vit. Formimin, lëvizjen e pllakave të litosferës dhe pasojat që lindin nga këto lëvizje i shpjegon hipoteza e pllakave të litosferës. Në vitin 1918, Alfred Wegener hodhi bazat moderne të hipotezës së sotme të tektonikës së pllakave. Këtë hipotezë ai e mbështeti në studimin e faunës, të fosilet, në vijën bregdetare të kontinenteve e tjerë. Studimet e mëvonshme për gjeologjinë dhe topografinë e fundit të oqeaneve, për paleomagnetizmin, studimet gjeofizike e tjerë, tregojnë qartë për lëvizjen e pllakave tektonike. Sipas kësaj hipoteze, shpjegohen dinamika e planetit ton dhe mënyra se si ai funksionon. Pllakat e litosferës, duke lëvizur, mund të afrohen me njëra tjetrën, pra konvergojnë, mund të largohen nga njëra tjetra, pra divergojnë, ose lëvizin paralelisht njëra tjetrës. Në buzët e këtyre pllakave, zhvillohet e gjithë veprimtaria tektonike, lindin tërmetet, formojnë vulkanet, malet e tjerë. Shkaki lëvizjes së pllakave të litosferës janë rrymat e konveksionit që ekzistojnë në astenosferë. Ata formohen si rezultat i emetimit të nxehtësisë së prodhuar në brendësinë e tokës dhe pjesërisht në mantelin e saj. Këto rryma, duke lëvizur ngadalë në drejtim horizontal në astenosferë, vënë në lëvizje pllakat e litosferës që ndodhen mbi të. Le të analizojmë si lëvizin pllakat e litosferës dhe cilat janë dukurit që lindin prej tyre. Rasti i parë i lëvizjeve konvergente, kur përplaset një pllakë oqeanike me një pllakë kontinentale. Gjatë përplasjes, pllaka oqeanike, duke qenë me densitet më të madh, zhytet nën pllakën kontinentale. Vendi ku njëra pllakë zhytet nën pllakën tjetër quhet zonë subduksionit. Gjatë zhytjes, formohen umnerat e thella oqeanike. Në këtë sektor, gjatë të çarave, krijohen tërmetet. Shkëmbimet e pllakës së zhytur, për shkak të temperaturave të larta që ekzistojnë në thellësinë ku zhytet pllaka, shkrinë dhe atje krijohet magma dhe qendra vulkanike. Kjo lëndë e shkrirë, për shkak të trysnive dhe temperaturave të larta, duke shfrytzuar çarjet dhe plasaritjet e pllakave, del në sipërfaqen e tokës dhe krijon vulkanet. Depozitime detare të grumbulluara në sipërfaqen e pllakës oqeanike, si pasojë e përplasjes së pllakave, prodhohen e ngrihen përpara pllakës kontinentale, duke formuar male e vargje malore. Kështu është formuar brezi malor kordiljero andian. Rasti kur përplasen dy pllaka oqeanike. Edhe në këtë rast, njëra nga këto pllaka zhytet nën pllakën tjetër dhe krijohet humnera. Lindin gjithashtu tërmete dhe magma del në sipërfaqe. Me që magma del në pjesën oqeanike, formon ishuj vulkanik. Kështu janë krijuar ishujt Kurile, të Japonisë, Filipineve e tjerë. Po kur përplasen dy pllaka kontinentale, për shkak të densitetit të vogël të shkëmbimeve, pllakat kontinentale nuk krijojnë fundosje. Gjatë vijës së kontaktit dhe përplasjes së dy pllakave kontinentale, depozitimet midis tyre rudhosen dhe ngrihen lart, duke formuar male. I tillë është brezi malor mesdhetar alpino-himalajan. Gjatë lëvizjes së këtyre pllakave kontinentale, krijohen tërmete dhe shkëputje të shumta tektonike. Analizojmë tani lëvizjen divergente të dy pllakave të litosferës. Pra, ç'ndodh kur dy pllaka të litosferës largohen nga njëra tjetra?
Gjatë largimit, krijohet midis tyre një çarë e thellë e quajtur rift. Në të çarën e krijuar, del në sipërfaqe të tokës magma bazaltike që vjen nga stenosfera. Kjo magmë depozitohet në të dy anët e riftit dhe formon në oqeane kreshtat oqeanike. Gjithashtu, ndodh rritje trashësisë së shtresës bazaltike të fundit të oqeanit dhe zjerimi i tabanit oqeanik. Tempi i rritjes është i ndryshëm për pjesë të ndryshme të oqeanit. Në zonën e rifteve zhvillohet një veprimtari e madhe vulkanike dhe një veprimtari e fuqishme sismike. Zhvillimi i fundit oqeanik bëhet në mënyrë simetrike në të dy anët e riftit dhe kreshtës mesoqeanike. Bazaltet më të reja gjenden më pran kreshteve oqeanike, kurse ato më të vjetra gjenden më larkë se kreshte dhe më afër kontinenteve. Në rruzullin toksor, riftet gjenden kryesisht në mesoret oqeanike. Në kontinente, riftet gjenden rrallë dhe janë shumë më të vogla. Si shembull mund të përmendim riftin e madh të Afrikës Lindore. Rasti kur dy pllaka lëvizin përkrah njëra tjetrës. Në këtë rast, anët që kundërveprojnë quhen buzë lëvizëse, ndryshe edhe konservative, pasi në këtë rast litosfera as nuk shtohet dhe as nuk konsumohet. Përgjatë buzëve lëvizëse ndodh një gricje mes dy bloqeve të litosferës, i cili bëhet shkak për rënjen e tërmeteve të shpeshta, kryesisht të llojit sipërfaqësor. E tillë është thyerja e San Andreas në afërsi të San Franciscos. Përgjatë kësaj thyerje, ndodh lëvizja drejtveriut e pllakës së paqësorit në raport me pllakën e Amerikës Veriore. Përgjatë kësaj lloj buze që shoqërohet me tërmete, nuk shfaqen fenomene vulkanike. Pra si që trajtuam, hipoteza e tektonikës së pllakave të litosferës shpjegon dinamikën e planetit tonë.